nuk ka një nivel të sigur të konsumimit të alkoolit dhe rreziku të kancerit të gjirit që rritet në çdo njësi alkoolit të pirë, thot Organizata Botërore e Shëndetësisë. Konsumi i alkoolit është një nga faktorët kryesor të rrezikut të modifikueshëm për sëmundjen, tha OBSH-ja gjatë muajit të ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. OBSH thot se kanceri i gjirit është vojë më i shpeshti në kancerit të diagnostifikuar në rajonin e Europës, me 1579 gra të diagnostifikuara me kancer të gjirit çdo ditë dhe vlerëson se alkooli shkakton 7 në 100 raste të reja të kancerit të gjirit. OBSH rekomandon që vendet ta bëjnë alkoolin më pak të përballueshëm, për shembull në rritjen e taksave, ndalimin ose kufizimin e marketingut të alkoolit në media, vendosjen e paralajmërimeve shëndetësore mbi pijet alkolike dhe zvogëlimin e disponueshmërisë së alkoolit, pra rregullimin e orëve të shitjes.